Kemi çuna, nuk do ikim nga plazhi, në fakt kam ik, po nuk po bëj dot video në plazhi se nuk po qe ide qa me bo këtë plazh, si ishte si ftohtë. Plus, normal që nuk do notoj, kështu thonë luftoj. Tani, jam me motrën, collab me motrën, hajde të në, kam të kam. Shumë motrë e mirë. Hajde me mu dhe që të ngjitim këtu. Hajde shpejt, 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 shpejt. Shpejt, shpejt, shpejt. Fute vrapit, fute vrapit, fute vrapit, fute vrapit, fute vrapit. Fute vrapit. Ja tani të rrëshasim ke kjo këtu. Do thush në gjërat në? Okej. Unë do rrëshas ke kjo. Do rrëshas ke kjo. Prit paket në? Një, dy, tre. Ta shifni njerëz se si jo. Shive pak se lartë është. Ish për rrëshas. Ha, ha. Po ju shurdhova në ma falni. Kisha pak frikë. Ta shty? Ja, ja, se për shaka. Tani e thjesht për rrëshqasin dhe tjetra. Isoj është po... Shkam, ra. Isoj ishte. Thjesht tani pa hyp. Tani e fundit fare. Hajde të shpejt, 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 shpejt. Aty do ikim pastaj. Oh. Jo, jo duhet në këtu. Ke barku, ma u shumë fort. Shumë fort. Ta vazhdojmë. Shë edhe motra ime mrapa. Shpejt, shpejt. Afrikë. O, si ka mik! Ua! Ja tani do ulemi këtu. Shive. Shive. Mami! Etna. Të të vorë! O, Etna, ka për të pa gjithë dynaja. Mos boshu, për të pa gjithë bota. Edhe aq ishte video për sot. Shifemi herës tjetër.